Përpara se të ndajemi bashkë, kam në lidhje drejt për drejt, siç anoncova edhe në fillim të emisionit, nga Gjirokastra Live Orfea Beci, një publicist i njohur, mirëmbrëma. Mirëmbrëma zoti Beci, faleminderit që jeni me studion e hapur. Besoj na keni ndjekur deri tani në komunikimin me zotin Idrizi, keni diçka për të thënë? Jo, pse, sepse u desh që të vrapoja të vija në studio, nga shkaku e keni parasysh si ushtis, nuk u morëm vesh fort mirë edhe preokupimi natyrisht nuk ishte për të dëgjuar çështje të ullive të historisë edhe çështje të brendshme të vogla, po preokupimi për të cilin erdha është një ide konsekuente e imja, do në thëmë, e hapja me shpejtësi e rrugës. E kuptove se që ndodha po e kualifikimi të ringritjes me marrëdhënieve Shqipëri-Greqi. Këtit shteta si shqiptar që vjen nëpër studiot shqiptare i duken çështje ullirish. Dhe për politikën e jashtme të Shqipërisë. Vetëm ta mund të jenë arrogant të tillë. Ja ta mbaroj zoti. Zonja Biçar masi vjen në studio këtë, po ja bëj kështu hapur që me që flet me këtë gjuhë, hajde të ballafaqohemi në studio i nderuar zoti i ullive, se më tha një mik aty përpara që e kishit edhe, po mos flit me këtë gjuhë se nuk të shkon, e kupton? Nuk të shkon. Nuk të shkon. Po ta them edhe një herë tjetër. Dhe akoma më shumë vendit ton janë shumë para vendit ton. Para vendit tonë. Sa gjëra të vogla. Të shëtame? Të shëtame është që e vogla, zoti Beci? Po sillim më studio këto. Para, nuk e di çfarë çështje, çfarë çështje, do të konfirmimi kush është. Gjo, Eni, të lutem se oma sillet të provokoj ta mam studio, por po të them dhe tjetër. Po tani kështu jemi të dy në lidhje direkte në pozitat para barta, nuk kam Eni, të lutem më gjej një shqiptar të çamërisë. Gjë, po si janë pozitat para barta, se duhet të kemi studio që ta kemi me studio të dy. Po do duhet ma thotë live pra që çështja e shqiptarëve të çamërisë që janë vrarë me mira veta e ka çështje ullishe, kupton? Tani, ai ka mendimin e tij të lirë. Eni, më thuaj edhe një gjë. A ke panë herë zonja Vasili? Do të them vetëm një gjë, do ta leja te zotëri të flasë sa doj. Do të them vetëm një gjë. Më gjeni një shqiptar, le shqiptar çamëris, që bredh në për studiot televizive greke dhe flet si ky soi këtu. O masi në studio ose unë do ikin se nuk e shoh dot. Që mbi 850.000 shqiptar. Zoti, se ne jemi për të folur këtu, zoti Idrizi, nuk keni pse ikni nga lidhja direkte, se nuk e kuptoj. Si do flasim? Ose cili ka mendimin e vet, ai jemi njerëz të mirë në një shtet të mirë. Po se më flet nga Gjirokastra. Po është Gjirokastër. Po shtur, të cilën e ka. Po Gjirokastër. Një shqiptar çam, një shqiptar, ë, të flasim këtë mënyrë. Ti e di që këta s'kan lidhje fare me çështën çam. S'kan asnjë lidhje. Të thotë një mendim të paktën se s'ka mbaruar akoma. S'ka thënë një mendim zoti Beci. Ne dëgjojmë dhe diskutojmë. Kë do diskutojmë? Po, unë të kuptoj se ka thënë çka ka thënë ai. Nuk ka thënë akoma asgjë. E nderuar, unë nuk mund të 850.000 shqiptar janë sot në Greqi, punojnë edhe transfuzojnë në Shqipëri mirëqenie. Dhe për këtë është koshiente çdo familje në Shqipëri. Po ça? Në momente kaq të rëndësishme, kaq delikate, kaq të vështira ekonomike dhe sociale për vendin dhe për rajonin. Kjo është e rëndësishme. Se si për 30 vjet me radhë nga Greqia u transfuzua mirëqenie për mira familje shqiptare, gjë që vazhdon edhe sot, pavarësisht e problemeve financiare. Po, ofruan edhe ata kraunën e punës në qendrën e shtetit grek. Po, zoti Beci, doja t'ju bëja një pyetje, sepse juve unë e kuptoj jeni me komsi greke në shtetësi shqiptare. Edhe me sa po kuptoj, as nuk dëshironi që ta të prononcojnë i fare për qështjen qame, asta përmëndni si qështje. Gjithësësi, ka një 100 vjetë që qahen... Jo, të përmëndë pyetje nga kushtu, jo, erda i ftuar i zonjës Vasili dhe erda me një preokupim të vetë. Doja t'ju bëja një pyetje... Jo, doja t'ju bëja një pyetje sepse përmëndë 800.000 shqiptarët që jetojnë... Kryesisht në dimensionin e zhvidimeve... Zoti Beci, doja t'ju bëja një pyetje, nëse u ta bëni monologësh që tjetër. Kjo është e rëndësishme. Kjo është prioritare. Gjithat të tjera të janë të vogla. Zoti Beci, doja t'ju bëja vetëm një pyetje. Përmendët 850.000 shqiptarët që jetojnë në Greqi dhe jam e sigurt që ata janë mirënjohës si ata. Si ata dhe familjet e tyre, pavarësisht që numri mbas statistikave këtë vitin e fundit ka rënë mjaftueshëm edhe për arsyet e migracionit shqiptarëve në vende të tjera të BE-s. Po gjithsesi, është e vërtetë që ka pasur një numër të madh shqiptarësh. Po si është e mundur që ju nuk e njihni këtë çështje, çështjen që nuk është thjesht çështja çame, është ajo që tha zoti Idrizi përpara, që ai ka qenë një genocid, kur keni 100 vjet
që juve akoma vajtoni largimin e grekëve nga Turqia, nga gjithë bregu i Egjeut. Keni 100 vjet apo më shumë se 100 vjet që vajtoni dhe ju nuk përmendni pikrisht në kufirin tuaj, ju jeni ngjitur pikrisht aty ku ka nisur çështja çame. Dhe nuk e përmendni këtë çështje. Cilin term? Në vendin tim mund të përdor. Lutem të jeni kujdesme në përdorimin e termave. Zoti Beci, un jam shqiptare dhe e kam për nder që të flas për një çështje që i përket interesit tim kombëtar. Po ishte një pyetje fare e thjeshtë për ju. A keni a shihni në një analogji juve që përtisni kaq shumë për çështjen e grekëve, të cilët janë larguar nga Egjeu, nga Prigjetë dhe Egjeu vetëm 100 vite më parë? Që ju përmendët, nuk do kishte asnjë arsye e njëjti popull të mirëpriste në gjirin e vet. Të zhvillon të mardhënje që i ka përcejnë mardhënje të punëdhënës. Po, zoti Drizi, më falë vetëm një minutë. Nga e njëti gen, nga e njëti popull. Zoti Drizi, urdhro, e di që minuta tona janë duke mbaruar, se duhet largoheni. Po, ajo që desha me thënë është fakti që pa dyshim që në mes Shqipërisë dhe Greqisë, një komshi që s'kemi ku e qojmë, duhet kemi mardhënje shumë të mjera, por asiherë nuk duhet nga trojmë popullin grek me politikën greke, apo disa njerëz të cilët unë nuk e kuptoj se si e gjenë edhe guximin të përmendit 850.000 shqiptarë, të cilët, pa dyshim që jemi mirënjohës popullit grek që i ka mirëprit, po mos harrojmë që ata punojnë aty me punën e tyre, se besoj që i kanë marrë pengë, ashtu siç duhet kujtoj faktin që në periudhat të tjera të historisë tonë, shumë herë të përbashkët, edhe shqiptarët, sidomos ata të jugut, kanë pritur të gjithë ata që kanë qenë nevojtarë, të gjithë ata që kanë pas probleme në Greqi, i kanë prit në shtëpijat e tyre. Edhe me zotin Beci, se mbi të gjitha, ai, nuk po të thonë se ta mbaroj se kanë mbaruar. Jo vetëm që i kanë prit, jo vetëm që i kanë prit, i kanë hap dyrët, por madje i kanë bërë dhe pronar në tokat e shtetit shqiptar, në tokat e shqiptarëve. Dhe këto janë rastet shumë të mira, se si politika, sidomos ajo greke, duhet filloj dhe të kuptoj që marrëdhëniet njerëzore nuk mundet do të kondicionohen nga ca koka të mbrapshta, të shtrëmbërta, të cilët nuk kanë sot guximin që ta shohin në sy të vërtetën, të ecin përpara duke kuruar gjithë problematikën, se problematika... Për çfarë vërtete keni fjalën? Nuk besoj që ka shumë vërteta. Po flasë për të vërtetën e shqiptarëve të Çamrisë, që kanë qenë dem babaden në trojet e tyre, dhe që filloj nga viti 1913 deri në 24, një genocid, u përzun, nuk bëj me faje edhe njërë tjetër qeverin greke të sotme, po pa dyshim që bëj përgjegjës, bashkë përgjegjës, të gjitha ta që e marrin për sipër, që ta aturp, ta përkthejnë me shtetësi shqiptare edhe në përstudiot shqiptare. Ju faleminderit. Zoti Beci ka kompsi greke, kështu që shteta shqiptare me sa di unë se shteta shqiptare është punë me mendimin e tij në fund fare. A mund të them që grek thot mos? Po padyshim. Shiko, se çfarë thotë? Jo, do të thotë që jam dakord, po ka një mendim tjetër, ka një mendim alternativ. Po i them vetëm gjë të fundit zoti Beci që shkoj të pyesi çik gruan në shtëpi për këtë çështën çan. Kaq. Ti lëm të zoti Idrizi, se nuk ishe në një fundi denjë ky. Me gjitha ato, unë falenderoj që ishe me mua në studio, natën e mirë së bashku. Zoti Beci, që ndrojmë këtu, do të kemi një hapësirë publicitare dhe më pas me njerë do flasim për marveshjen e detit, që është edhe qështja me cilën do vazhdojmë emisionin edhe ku do të përqëndrojmë dhe fokusohemi. Qëndroni me ne, ndërruar të lëshikues. Rikthehemi në studio, përpara se të fillojmë ndërruar teleshikues me argumentin që është pikërisht marrëveshja për detin, kam nevojë për një sqarim. Zoti Beci, dua regjia më ndihmo me lidhjen direkte. Zoti Beci, se i kërkuam llogari zotit Idrizi, po ai justifikua me idenë që batuton për bashkëshortën e tha sepse sipas ti ju e keni bashkëshortën çame. Është e vërtet kjo? Prandaj tha të pyes bashkëshortën e tij se ajo është çame. Është e vërtet? Gruaja ime është një shqiptare, edhe unë kam pyetur jo vetëm gruan, kam pyetur edhe kam rastin, do në thënë, vjetra dhe mira shqiptarë, të cilët deponojnë që asgjë që pengon dhe krijon keq kuptime midis marrëdhënieve dhe midis zhvillimit të tyre, mes popullit grek dhe popullit shqiptar, nuk i përfaqëson, nuk i shpreh. Okej, mirë. Besoj, audienca e emisionit tuaj u shtua, edhe votat e nevojshme për zotrinë,
Nuk e di po, ti ishte kështu, nuk e jepja këtë sjarim, se ne morëm për një provokim edhe më keq se kaq. Prandaj po them që ai sjaroi ta e. Po nuk e mohoj zoti Beci që s'është çamë, tha shqiptar dhe çamët shqiptar janë. Këtë nuk e di tani se un jam e paqartë, do ishte kohë që un të vazhdoja ta pyesja zoti Beci se ai nuk e përgjigje me sa shoh. Është ka rëndësishme kjo. Po. Është pak e rëndësishme. Është ka rëndësishme kjo. Për mua personalisht jo, po për të qaruar atë mini incident, në qofë se do të quanim kështu, për mua ishte rëndësishme vetëm në këtë kuadër. Pra, për të shpeguar se për të shfarë... Zërat që vinë nga ekstremet, zërat që duan të thellojnë këtë kuptimet, nuk i shprejnë shqiptarët, dhe sidomos shqiptarët e rajoneve kufitare. Dakord. Për këtë jam i bindur. Dakord. Faleminderit. Qëndroni me ne se tani do të fillojmë diskutimin për marrëveshjen për detin. Fillojmë me një material të shkurtër të përgatitur nga Ervin Toti.